Festat e fund vitit kanë sjell në vendin ton mijëra emigrant që punojnë dhe jetojnë në Europë dhe më gjerë. Edhe këtë vit, porti i Durrësit dhe më i madhi në vend, ka qenë një nga zgjidhjet e tyre për të mbritur në Shqipëri. Kjo pasqyrohet në fluksin e udhëtarëve dhe automjeteve gjatë ditëve të festave. Kështu, nga data 15 dhjetor deri në datën 29, traketet kanë kryer 52 ludrime vajtje-ardhje. Gjatë kësaj periudhe, kanë përdoru portin e Durrësit 34.665 pasagjerë, nga të cilët 28.613 në hyrje dhe 6.052 në dalje. Për këtë periudhë, kanë përdoru portin e Durrësit 7.333 mjete në hyrje dhe 1.153 në dalje. Nga ana tjetër, autoriteti portuali Durrësit bën me dije se kamion dhe trailer kapin shifrën e 2.002 në hyrje dhe 1.576 në dalje.